të konsideruar deri pa kohë më parë si të paprekshëm. Disa nga antarët e Fisit Bajri, të ashtu quajtur si të fortët e Shkodrës, kanë rënë një nga një në prangat të policisë. Një 10 persona u arrestuan dhe dy të tjerë u shpallën në kërkim në një operacion policor të shtrirë në Tiranë, Shkodër dhe Rotterdam të Holandës. Këto janë pamjet e arrestimit të pjesëtarëve të grupit të Bajrit në kuadër të operacionit Forca Ligjit të koduar OAZ. Sipas kreut të prokurisë së krimeve të rënda Donika Prela dhe drejtorit të policisë së shtetit Ardi Veliu, hetimi kishte nisur të paktën 6 muaj më parë, ku ndihmë kanë dhënë edhe shteti Holandës. Prokuroria për krimet e rënda, në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, në kuadër të strukturës Task Force Speciale, ka finalizuar me sukses operacion OAZ, i cili ka konkluduar në arrestimin e 11 shtetasve në Tiranë, Shkodër dhe Rotterdam, Holland, dhe në shpallje në kërkim të dy personave të tjerë. Akuzat ndaj antarëve të këtij grupi kriminal janë: vrasje me dashje e mbetur në tentativë në bashkëpunim, vrasje me dashje e kryer në bashkëpunim, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve luftarake, organizim i lotarive të palejuara, pastrim i produkteve të veprës penale të kryer në bashkëpunim, shtrëngim me anë të kanosjes ose dhunë për dhënie të pasurisë të kryer në bashkëpunim, përkrahje e autorit të krimit, moskallëzim krimi, prodhim e shitje e lëndëve narkotike, vepra penale këto të kryera në kuadër të grupit strukturuar kriminal. Ndërhyrja operacionale është koordinuar mes grupeve të posaçme hetimore në dy shtete, duke shkëmbyer informacion intensiv. Janë kryer 10 orë përgjime, mira informacione të shkëmbyera me partnerët. Janë analizuar mira faqe të dhëna, si dhe edhe janë kryer veprime proaktive në teren përmes kontrollit nga ajri me dron, vëzhgimeve intensive. Gjatë veprimeve hetimore ka rezultuar dhe është provuar në javët e fundit se antarët e këtij grupi kriminal kanë kanosur dhe shtrënguar disa shtetas për dhënie shumash të konsiderueshme parash. Ky grup është i dyshuar dhe po hetohet intensivisht për disa ngjarje të fundit të ndodhur në Shkodër. Kreu i grupit Safet Bajri, i prangosur të premte në Tiranë, dyshohet në bashkëpunim edhe me persona të tjerë brenda dhe jashtë Shqipërisë, trafikonte lëndë narkotike në shtetet europiane dhe më pas paratë përfituara nga ky aktivitet kriminal investoheshin në Shqipëri.